Kemi në datës 27, data 27 tetor të 2025, ku ndryshimet, mundësit, kohën dhe arritjet që kemi. Sepse fillon në një javë me mjaft ndikime, ndryshime, keni parë, e keni dëgjuar, lexuar dhe keni parë se si funksionojnë gjërat. Kjo javë, fillim javë është mjaft e mirë, pozitive, por në disa raste pak e ndërlikuar. Sepse do kërkojmë shumë në lidhje me çështjet e punës, lidhje me karrierën, lidhje me ndryshimet, marrje vendimeve, mundësi të reja që nisen ose kanë të bëjnë. Ka diçka që kjo javë dhe deri në fund të vitit kemi thënë, sepse kemi shumë çështje për persona të ndryshëm, duhet.